princi i vetëm shqiptar ja hapi derën e partisë me mëngjes Ramush Haradinajt të shtunën. Nuk dihet nëse koha e zgjedhjeve ishte arsye, për takimi me Lekën e dytë nuk zgjati shumë. Të dy dolën në një konferencë shtypi, ku nuk i përmendën votimet, as Andej e as Këndej Kufirit. Lideri i AK-s zgjolli fjalë të mira për mysafirin. Është nderë që kemi në Kosovë, jemi vëllezër shqiptarët kudo që jemi, edhe mbretëria shqiptare, institucioni i mbretërisë sonë, na pasuron, na bën më të zot. Princi ja ktheu duke folur mirë për Kosovën. Familja mbretërore gjithmonë ka pasur afër Kosovën, gjithmonë do të jemi në shërbim të Kosovës dhe të gjithë popullit shqiptar. Pasi e kreu me nipin e mbretit të parë të shqiptarëve, Haradinaj u nis për vendlindje, e pranoj se nuk e ka lehtë kur vjen Këndej pari. Një problem e kom dhe qanë, nuk muj me folë pa emocionë. Vesh kur vi këtu, pak më ndrysh është. Me gjithat nuk ungurua të zgjedh fjalë të mëdha, kur foli për meritat që Deçani i tij ka për lirinë e Kosovës. Këtu ka buru fuqia ndoshta më e madhe, se s'dojmë kur me ja hup mundin e punën e nderin e sakrificën askuj. Po në çdo tregush, të asaj kohë, prim si Deçan. Kur e kreu me të kaluaren, kandidati i koalicionit PDK-AK Nisma për kryeministër të Kosovës ju kthye problemeve që e mundojnë këtë zonë. Rruga që lidhet Deçanin, ja me Peja, me Gjakov, është ekuivalent me rrugë që lidhet Gloxhanin me Dubravën, ja Iznishin me Ratishin. I morën dy katuna atje, Manskeje. A i premtoj se kjo do të ndryshoj nëse bëhet kryeministër. Nga Istogu, deri në Prizren, do tjetë një infrastruktur rrugë, 4 trakë, që ju kemë thonë, një autorrugë. 4 trakë, që pëse? Jo krej që farë tha, u dëgjua mirë. Gjithë me fitu, po s'po dojmë. Me të rregulluar të këtij problemi, Haradinaj tregoi edhe për një gjë që do ta bëjë nëse bëhet shef ekzekutivi. Tu ka diplomum, tu ka magjistra, mos tëm ma shumë po e di që ka magjistra, zot. Unë e di sa janë Prishtinë kësaj treve, tri e treja, zot, doj me shtinë punë. Base për shkak se e kanë të vetën të tubuarit e kursyen Haradinajn, pasi e kreu fjallin e ti, por lavdatat për të i thanë me gjithat. Ato gjenerata në ditën e slirimit të Kosovës ishin lindë, ato kishin slirimtar Ramush Haradinaj. Sot e kanë kryeministrën, sigurinë e kanë të sigurt me kryeministrën Ramush Haradinaj. Pos bindje se Haradinaj do të jetë kryeministër, deçanasit janë të sigurt se ai do t'i mbajë premtimet. Besoj që edhe tani do t'a mbajë premtimet të cilin e bëri sot. Unë i besoj fuqishëm Ramushit. Këndej pari nuk ngurojnë të thonë se Haradinaj është disi i veçantë. Ramushi është një legjendë gjallë. Nuk lind nëna shumë shpesh Ramusha. E gati si gjithmonë pas tubimeve të ditëve të fundit, Ramush Haradinaj ka një sfidë për të përballuar. Base me interesuarin nga të gjithë për të fotografuar ishte kryetari aktual i Deçanit, Rasim Selimanaj, që tashmë garon për deputet. Jetan, dalim bashkë me Deçanin. Turma me gjas do të donte të qëndronte edhe më për Haradinajn, si kur të mos i shpërndan të shiu. Nga këto, lideri a AK-s, Mësyu Rahovecin. Fjalet për bujqësin ishin e radhë të parë për të thënë, me gjithë që nuk dha premtime. Si që tonë, se bre, s'po premton të edhim që mu po vje ka e marë, edhe gati që e marë si ofendim pasha beshen, kërë më thojnë ka premtu ky, ka premtu aje. Pavarësisht kësaj, votën nuk harroj ta kërkoj. E kemi këtë provim një mëjetin, Rahovec, nëse më shtini bërgjë, rukëtojmë bashkë. Falem dirit.